Na kujton nderuar teleshikues se transmetimet tona mund t'i ndiqni drejt për së drejti edhe në radio në 105 MHz në bandën FM. Kam kënaqësi, sikur se u thash në fillim programit, kem tani një të njohur për shumë kohësh, që më në fund doli nga rezerva e tij, Myqerem Tafaj, përshëndetje, mirë se erdhët në program. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Kujtoj që keni qenë zëvendës kryeministër, ministër i Arsimit në qeverinë e zotit Berisha në 2013 e më pas dhe deputet sigurisht. Ajo që ju ka bërë dilni nga rezerva janë zgjedhjet në Universitete. Domethënë, i keni pasur të rralla pak intervistat, pavarësisht se unë personalisht nuk di të tjerë kolegë, unë ju kam kërkuar, po kësa herë domethënë vini dhe flisin për zgjedhje jo politike. Për zgjedhje universitare. Universitare, po që kanë një ngjyrë politike, apo e kam unë këtë përshtypje? Kjo është, unë do të... Të paktën në Universitetin e Tiranës. Përdorja një karakterizim pak më ndryshe, për zgjedhje universitare që kanë marrë shumë ngjyra politike. Pse? Keni një shpjegim? Që kanë uazuar për fat keq shumë element të padëshiruar të zgjedhjeve politike. Mirë, okej. Domethënë, aleancat, miqësit, lobimet, këto, domethënë kam përshtypjen që janë të karakteri përbashkët i çfarë do lloj zgjedhje. Dhe nëse këtu nëse do bëheshin zgjedhje, për shembull se kush do të ishte regjisor i programit apo kujt diun se çfarë, mund vinin të thonin shiko, por e kam fjalën tek ndërhyrjet e politikës, sepse kemi ndërhyrjet tani po ta shohim se ju përmendet rastin e Universitetit të Tiranës. Ai, sepse është më flagranti, sepse kemi pasur një tentativë për të pezulluar në bazë ligjet arsimit të lartë, gjithmonë me bazën ligjore, rektorin zotin Myqeremi dhe presidentin e Republikës që nuk pranoi, po në bazë ligjet arsimit të lartë dhe prerogativa që i njeh ligjit, të bënte dekretin e shkarkimit. Këto janë, do të shprehim, që në fillim situata në Universitetin e Tiranës është tepër konfliktuale, dhe ka zgjatur gjithë mandatin 4 vjeçar, për fat keq, unë mendoj se i ka kushtuar shtrenjtë Universitetit të Tiranës. Meqense se vi nga bota akademike, më lejo ta them që nuk duhet ta lejonte trupa e profesoratit të Universitetit të Tiranës që situata të vazhdonte kaq gjatë me konflikt. Ju, me sa di unë, keni studiuar në Francë. Pas universitare, po tek filologjiku ka mbaruar 4 vjeçar, në konkur ishte 4 vjeçar. Imagjinoni që Universiteti ku keni studiuar në Francë, të ishte 4 vjet në konflikt. Paris 3. Paris 3. Që rektori dhe dekanët nuk do të hyjnë në emra as kush ka drejt, as kush nuk ka të drejt, por si është më intereson ana e etikës akademike dhe e filozofisë së drejtimit të një universiteti, kur ty autoritetet kryesore, pra 2 nivelet kryesore të autoriteteve drejtuese, dekanët me rektorin janë në konflikt, universiteti është praktikisht i paralizuar. Kjo vjen sepse dekan kemi në Universitetin e Tiranës njerëz me profil të fortë, publik, drejtues, dekani ekonomikut një ish rektor që në sytë e shumë kujt bëri rokad me mikun e tij dhe bëri rektor, i la rektoratin, vajti dekan me lidhjet e veta politike dhorikule, me figurën që dhorikule është tek e fundit, se domethënë është një profesor i nderuar, por ka një figurë të fortë, domethënë është e vështirë të tregosh unin në Universitetin e Tiranës ku ke karaktere të forta. Dhe mendimi më është ky që në një universitet, universiteti është një komunitet akademik, i cili ka një vetë qeverisje që ngjan që ka ngjashmëri me qeverisjen, vetëm sepse i ka praktikisht polet e nevojshme. Ka një pol ekzekutiv, që janë autoritetet drejtuese, rektori, dekani, përgjegjësi i departamentit, dhe ka një pol, le të themi, një shtyll, një kolon të vendimarrjes kolegjiale që të themi që ngjan me legislativen, vetëm se këtu në krye të senatit është prapë rektori. Dhe që të vetë qeveriset, sepse kushtetuta e Shqipërisë,
kushtetuta jonë, i ka dhënë një status shumë të lartë rektorit, shumë të fortë. Në 98-ën, kër është bë kushtetuta, konstitucionalistët e huaj që janë thirrur dhe ekspertët tanë kanë menduar që rektorit të dekretohet nga presidenti. Unë mendoj se sot është e egzageruar. Në vijim të kësaj dhe neni 57 i kushtetutës garanton autonominë e universitete dhe në përputhje me përcaktimin kushtetues për autonominë e universiteteve, element esencial është vetë qeverisja. Pra, mishërim i autonomisë e universiteti është në radhë parë vetë qeverisja. Dhe të qeni të sigurt. Edhe me këtë ligjë që është bërë, edhe me ligjin e parë të 2007-ës, por edhe me ligjin, po të merrni ligjin e 99-ës, kur jenë futur për e para zgjedhjet njerë me përfaqësim që Senati zgjidhte rektorin. Në 2005-ën, kur universitetet insistuan që të merret një model i zgjedhjeve me votë direkte, dhe politikat e repranoj, me shpresën, se kjo do të zhvillon të vërtet universitetet, sepse vetë pedagogët dhe studentet do përsektonin rektorin, dekanin, dhe me kalimin e kohës, edhe ligjiri i 2015-ës, e ka respektuar me disa mangësi në tërësi autonominë e universitetit, ka anë të cilët mund të diskutojmë, por nuk është rasti, por në fund të fundit, vetë qeverisja është përcaktuese. Do të thotë, keni ndjekur zhvillimet dhe ju kam parë nga intervistat që keni bërë që e njihni mirë këtë problem. Çdo gjë deri tani diskutohet raporti i universitetit me qeverinë. Por, shumë pak është diskutuar për cilësinë e vetë qeverisjes së universitetit. Dhe cilësia e vetë qeverisjes së universitetit ka qenë një rast që është diskutuar shumë fort dhe ka qenë protesta studentëve. Urroka djeta prek sa do pak të me njërin prej kandidatëve që dhe me thënë pohoj se është kandidat favorit me zotin Artan Hoxha, që është kandidat për rektor, çështjen e cilësisë, po kam përshtypjen që mbetet një nga çështjet kyçe. Përpara se të kalojmë tek modeli, ty bëj një pyetje në lidhje me momentin në cilin zgjedhjet po mbahen. Përderisa kemi një konflikt, një përplasje individualitetesh të forta, ju nuk do në tyni në emrat përveçëm, por në një, po sepse nuk, unë, okej, ade bëra unë, i dha shumë, dakor, po i dha shumë të tërit, po unë ja dhash të drejtën vetës të përmend, sepse konflikti ka qenë pra midis dekanëve dhe dekanët kanë një emër përveç dhe rektorit, Mynir Koni. Tani, zgjedhjet është një moment që të ndajnë konfliktin, të ndajet konflikti, duke pasur parasysh që dhe mandati ka mbaruar rektorëve, se dhe s'është vetëm zoti Koni, kemi 12 jalët, 12 në Universitete, institucionet arsimit lartë publik në vend. Për mendimin tim, të më thënë, zhvillimi i zgjedhjeve, pra unë fola për cilësinë e vetë qeverisjes. Do ta preka të thjesht mos dhe zhvillimi i zgjedhjeve është përcaktues. Ashtu si kurse në pushtetin qendror apo lokal, në përfundim të një legjislature, ose të një mandati, shpallen platforma. Zgjedhjet e këtij viti, ky është një vit i veçantë, është viti pandemisë, etj. Të gjithë jemi koshient që nuk mund të bëheshin zgjedhjet në shkurt, në mars, kur dolën ushtyn. Absolutisht. Tani, pse zgjedhjet e këtij viti janë shumë të rëndësishme, ose të kësaj radhe, le të themi. Sepse ligji i ri i Arsimit lartë ka 5 vjet që zbatohet. Asnjë analizë nuk është bërë çfarë ka prodhuar ai. Do ma bëni ju në fund një të shpejtë. Nga ana tjetër, kemi 15 vjet, tamam 13 vjet që zbatojmë këtë model të zgjedhjeve. Askush nuk e ka analizuar. Është ky modeli që i duhet Shqipërisë? Dhe mbi të gjitha, unë ju thash, në të vetmin rast që është diskutuar cilësia e vetë qeverisjes, ka qenë protesta e studentëve. Imagjinoni, sikur të mos ishim në kulmin e vapës dhe për fat keq edhe në një lloj, le të mos themi piku, po të një acarimi të situatës pandemisë, le ta themi kështu. Po imagjinoni sikur të kishim studentët të gjithë në auditore dhe të kishim edhe në protestë. Dhe të guxonte
të guxonin të gjithë universitetet bënin zgjedhjet kur studentët ishin aktiv në diskutimet e tyre. Ju të medias u habitët shumë kur folën studentët para 2 vjetësh. Unë ndiqja gjithë mediat se si i njihnin ato probleme. Keni dëgjuar tani në një student që të klasë? Si janë studentët aty, Endri? I dashur profesor, një pyetje shumë konkrete. Myqerem Tafaj po t'ishte sot ministër, duke pasur parasysh që jemi në një vit të veçantë, ju vetë tha, duke pasur parasysh pra pandemin, mandatin e mbaruar, por dhe këtë që sapo thatë që studentët nuk janë, do t'i bëni zgjedhjet? Jo. Jo. Kur do t'i bëni zgjedhjet? Kemi pasur një precedent. Precedenti ka qenë vitin 2007, po ndryshoi ligji, dhe mandati i rektorëve vazhdoi. Zgjedhjet duheshin bërë në atë kohë, kur të gjithë studentët ishin auditor, dhe gjithë pedagogët ishin auditor. Dëgjoni, zgjedhjet në universitet duhet jenë një moment shumë solemn. A ka mundësi të bëhen edhe me ceremoni? More në atë zgjedhje, ai që pretendon të bëhet rektor duhet ftoj personalitetet e të universitetit që nuk janë më aty, që e kanë lënë universitetin, janë në biznes, janë diku tjetër. Ai duhet thotë, dëgjoj, e janë më dëgjoni se unë duhet marr një përgjegjësi shumë të madhe. Nuk e dim se çdo të ndodh në shtator tetor, tha pasarsja juaj dhe zonjë. Unë duhet të jem optimist. Unë dëshiroj të jem optimist. Edhe në rastin më të keq, nuk është problemi për të bërë se po i shtym në 2 muaj mandatin e këtyre rektorëve. Këta në fundit janë të votuar, janë të dekretuar, për shkak të situatës përshtypjet. Problemi është duhet të jemi në një kohë kur pedagogët dhe studentët, ato janë turpazgjese, të kenë qetësinë, të kenë një mundësinë që të mblidhen nëpër salla. Pikërisht, prandaj edhe unë ju ndërpreva, sepse kanë domethënë argumentet e ministrit, ishte pasiguria se çdo të ndodh në shtator tetor, për sa i përket gjithmonë nivelit pandemisë dhe mënyrës se si mund zhvillohet mësimi. Dhe tjetra ishte që kërkesa i ka ardhur nga vetë rektorët. Këtu nuk jam dakord. Dakord, ma shpjegoj. E dini pse jam dakord? Ma thoni. E dini pse jam dakord? Ma merr mendja. Se turpazgjese nuk janë rektorët. Ata janë antarë të turpazgjese vetëm me votën e tyre. Turpazgjese janë asamblet e pedagogëve dhe studentët. Shumë e saktë, po ndoshta një rektor që i ka mbaruar mandati, për shembull, po kërkush, asnjë asamble nuk është mbledhur që të shprehet për këtë punë. Sepse me këtë ligj, asamblet dhe pedagogët e kanë fjalën vetëm herën 4 vjet me votë. Asgjë më shumë. Për fat keq. Dhe tani unë e di shumë mirë që gjithë kandidatët që kanë marrë guximin të kandidojnë, e kanë shumë problem për të takuar njerëzit. S'kan ku t'i gjejnë njerëzit. Nuk guxojnë njerëzit të futen në salla të mëdha. A favorizon kjo rektorët aktual? Ata që rikandidojnë? Po nuk duhet i paragjykoj. Vetëm edhe mund t'i favorizoj, por ata nuk i takojnë dot njerëzit. Dhe më tepër nuk takojnë dot studentët. Studentët, ligji i ri e uli përqindje nga 20% në 10%, po në shumë raste, vota e studentëve nuk përcaktoi fituesin. Dhe nuk është aspekti sasior. Është më tepër, duhet parë nga këndvështrimi cilësor. Universiteti është i studentëve. Universiteti është për studentët. Dhe studentët duhen dëgjuar. O e ç'mendojnë ata për këto 4 vjet të shkuar? Dhe çfarë duhen ata për 4 vitet që vinë? Tani, thoni mua, Universiteti Tiranës ka 30.000 studentë. T'jeni të sigurt që të paktën 15.000 studentë i ka jashtë Tiranës dhe Durrësit. Dhe ata duhet vinë këtu. Mund të marrë një argument, mund të marrë të bëjë një pyetje, një pyetje me argument të kjo që sapo thatë. A mundet një student i filologjikut, që unë veten time në lëkurën time kur isha student i filologjikut, gazetari, a mundet unë të njoh një kandidat që vjen nga shkencat e natyrës, që do të bëhet rektor, ndërkohë që dhe fizikisht neve, kujtoj vetë, ndoshta mund ta kemi un gabim dhe nuk dua që unë të kaloj në përgjithësim nga shembulli personal, por seriozisht në kohën time të paktën
rektorati na duke larg fizikisht, që po ta mendosh, domethënë histori filologjia me rektoratin janë fizikisht afër, por na duke larg. Ç'punë kemi atë? Atëherë, modeli që është ende në fuqi, është një model që konsideron studentët me të drejtë me një vot fuqishme në zgjedhjen e rektorit dhe dekanit. Aq më tepër kur ishte 20%, ja kanë kërkuar universitetet në atë kohë. Keni dëgjuar ju pasaj studentët gjatë protesteve kërkonin 50%? Që ishte Ashtu. exageruar. A mund ta njoh student? Sikur të ishte një kohë e qetë, e mundur. Studentët mund t'i kërkonin në çdo fakultet takimin e kandidatit. Dhe duhet ta bombardonin me pyetje dhe jo takimi kështu të rastit, pa me 3-4 orë. Dhe duhet t'i kërkonin kandidatit në detaje si çfarë kishte ndërmend bënte për studentët. Kështu del vota e natyrshme. Okej? E njëjta gjë është me pedagogët. Tani votat e studentëve dhe kështu siç janë, le të marrim në thjesht aspektin stacior. Në Universitetin e Tiranës kanë 100 vota. Sepse nuk kemi vetëm zgjedhje për rektor, kemi edhe zgjedhje për dekan, Po kemi edhe për dekan, po kemi edhe për përgjegjësit të departamentit. Po absolutisht, kemi edhe për anëtarët të senatit. Pra, studenti në qoftë se kandidatët duhet shkojnë te studentët. Për çfarë kandidojnë ata? Për ndërtesat? Jo, ata kandidojnë për studentët. Produkti i universitetit është studenti, cilësia e formimit studentit, cilësia e produktit shkencor, e kërkimit shkencor. Kam qenë shumë larg, nuk më ka kapur kjo lidhje studentit me pedagogët. Nuk më ka kapur. Kam qenë jam diplomuar në 98, ju thoni Atëre ka hyrë ligji. Kështu që pra, për këtë shkak, thjesht për këtë shkak, unë do të kisha sakrifikuar disa muaj, vetëm se duhet derisa të vinte një moment kur të krijojë mundësia që studentët e pedagogët të bënin një analizë të thellë të gjithë problematikës, ka problematika të thellë, dhe të diskutonin fort me kandidatët dhe të vendosin, ky është ai që na duhet ne. Kam përshtypjen që këtu tani po futemi, domethënë përgjigjen e pyetjes që kisha më merak, a duhet apo jo në moment, ju thoni jo, do kishte sakrifikuar. Kam përshtypjen që këtu po futemi tek rëndësia e zgjedhjeve për vetë qeverisjen universitare. Kështu që një rektor apo një dekan që do dilte nga një proces i tillë zgjedhor, ku studentët apo dhe asamblet e pedagogëve do të kishin, pra pedagogët do të kishin kontakte me të, do të kishin takime, do ta bënin atë më të përgjegjshëm. Sigurisht. Dhe të paktën do t'i shkulnin disa premtime ose disa angazhime që mund të rivinin përsëri mbas 4 vjetësh kur të ishin zgjedhur. I bëri ato që apo jo? Ligji jon është kështu në letër goxha liberal. Në Universitetin e Tiranës mund vinte një nga shkencëtarët më të mirë shqiptar nga jashtë kandidonte për rektor. E lejon ligji. Më thoni ju mua, në këtë situatë pandemie, vetëm për një muaj, më 30 qershor shpallet, më 30 korrik, më kryen zgjedhja, mund vinë një? Prandaj unë bëra pyetjen nëse favorizon rektorët aktual mënyra se si po bëhen zgjedhjet. Favorizon statu quo-n. Statu quo-n. Dhe kjo nuk na duhet. Ku e dim ne që nuk ka shqiptar të shquar në Universitetet e huaja që duan të bëhen rektor Tiranës? Dim ne këtë? Ka një problem kjo ja... Ose në universitet tjetër. Sa mire njojnë ata realitetin, se kur vjen shumë nga jashtë, dhe e kam provuar... Do më thënë e ke shumë problem që të vesh. E kam provuar pak në lëkurë, ka një shkëputje emocionale dhe je fluturon pak. Jo, unë e mora... me këm në tokë. Unë e mora e soda këtë shembull për shkak për caktimit ligjit. Okej, qartë. Që është ligjit tolerant. Pra ligji e lejon. E lejon këtë. Kjo nuk e krijon në këtë mundësi. Pra, trupa zgjedhëse që ligji jep të drejtë. Ore, qoftë një studentit duhet i krijohet mundësi, edhe qoftë edhe të studentit të rrethit më të fundit të Shqipërisë, që studion në X Universitet të Tiranës. Në X Universitet të Tiranës, 1 nga 5, duhet i krijohet mundësia, duhet të ketë mundësinë që të shprehet me votë. Në këtë situatë unë mendoj se nuk e ka dhe nuk e gjej. Dhe tani ju thatë pse për cilësinë e qeverisjes. Ligji jon i 2015 ka zgjedhur një sistem tipik që anon nga ai modeli menaxherial
i drejtimit të universitetit, në kuptimin që ka fuqizuar shumë autoritetet, do të thotë rektorin, dekanin, përgjithësin e departamentit, ka mbajtur një organ kolegjal si që është senati me kompetencat mira dhe pastaj nuk kam organet të tjera kolegjale. Bordi i administrimit është organ kolegjal. Bordi i administrimit nuk është tek çështja e mësimdhënies. Bordi i administrimit është një organ kolegjal shumë i fortë për nga roli që duhet luaj, rol që ne e ka me këtë konfiguracion të nishme ka pamundur të kryej. Pra, me këtë model të drejtimit të universiteteve, suksesi i zhvillimit të universiteti përcaktohet nga ai që e merr përgjegjësinë ta drejtojë atë. Suksesi i zhvillimit të një fakulteti përcaktohet nga ai që e merr përgjegjësinë ta drejtojë fakultetin. Dhe suksesi i zhvillimit të një departamenti në tërësinë e tij me programet mësimore, me fushat e kërkimit, përcaktohet nga njeriu që e merr përsipër për ta drejtojë departamentin. Pra, atëre kur zgjidhen këta? Mund të bëj një pyetje. Këto organe prodhojnë pikërisht pra lindin në një proces zgjedhor me standarde. Mund të bëj një pyetje këtu. Suksesi i një universiteti është shumatorja e sukseseve të fakulteteve. Po. Ku është roli kaq i madh i suksesit tek rektori? Kur ngarkesa mësimore përgatitet nga departamentet kalon pastaj në për fakultet. Buxhetet përcaktohen dhe vinë si kërkesë në bordin e administrimit, domethënë të administratori, ish kancelari dikur. Pra kemi që ta sqarojmë për teleshikuesit, ndahet aspekti akademik dhe ndërsa akademik nga aspekti financiar. Për aspektin financiar kemi një person që është si rektori, po që sigurisht është në funksion të rektorit, që është administratori, kemi dhe bordin si organ kolegjal, i cili për analogji ka senatin, që është organi kolegjal për çështjet akademike, kurse bordi është për çështjet financiare, që emëron dhe administratorin. Po e ndajmë këtë. Tani, të gjitha kërkesat që i vinë, qoftë për financë, qoftë për ngarkesë mësimore, që të gjitha vinë nga një sit bazë, pra nga departamenti, fakulteti. Por, rektori, edhe kur u bën diskutimet të këtij ligji në 2015, ishte tendenca për ta bërë universiteti me dy koka, dhe derisa u miratua përfundimisht u arrit që të ruhet më shumë fuqia e rektorit në mënyrë që të hiqej dualizmi midis rektorit dhe administratorit, i cili me sa duket nuk është hequr plotësisht, sepse po e shohim që ekziston. Dhe përfaqësues ligjor është administratori? Përfaqësues ligjor për financat. Për financat, po. Por administratori ekzekuton. Pra, po ta shohësh, është vizioni i rektorit. Ai është zgjedhur për vizionin. Pra, universiteti do zhvillohet sipas vizionit që ka rektori që është zgjedhur. Ai, në qoftë se merr votat, do të shkojë që vizionin e tij ta kalojë në politika implementuese përmes senatit, dekanëve dhe përgjegjësve të departamentit. Bordi është organi administrativ i cili koludon buxhetet dhe miraton praktikisht ato planet buxhetit dhe të investimeve në tërësi që rektori ka kaluar një në senat dhe kërkon të mbush mendjen bordit. Në momentin që kalojnë në bord, ato implementohen. Dhe bordi është struktura lidhse. Qëllon ndonjëherë që ngre frenat e dorës bordi, ka qelluar dhe është shumë mirë, po të ishte bordi aq fuqishëm dhe me vizion dhe me personalitete, të ngrinte frenat mirë. Tani ky bordi, meqense universitetet janë pasuri publike, nuk janë universitete shtetërore, po janë universitete publike. Pronat e universitetit janë pronat e shqiptarëve. Buxheti i universiteteve janë taksat e taksapaguesve shqiptarë, që merren direkt nga buxheti dhe nga tarifat që pagojnë direkt studentët, plus pastaj projektet që merren. Pra, çdo gjë. Bordi është struktura lidhse ku merr pjesë qeveria si përfaqësues i zgjedhur, ekzekutivi i zgjedhur nga
që ka majorancën në një vend, i cili mban edhe ai një vëzhgim si çfarë po ndodh në universitet. Pra, prandaj vizioni i rektorit është përcaktues për 4 vite në universitet. Pa që të... Kjo ka të bëj me përsa përket të rëndësisë së zgjedhjeve në... Pra, këtu e kisha, zgjedhjet janë momenti kyç e vendosin për 4 vjetë, cili do t'jetë vizionari që do drejtoj universitetin dhe fakultetin. Ju nisë të preknit, po unë thash ta lëm një moment që të kalonim disa këto etapa që kaluam, për të nisë të preknit modelin e këtyre zgjedhjeve. Pra ju po thoni që zgjedhjet janë shumë të rëndësishme për këtë arsye që ka dhënë vetë qeverisja përse. Por është ky model zgjedhjesh i përshtatshëm për patur rezultatin që duam. Tani, ky model i zgjedhjeve me votën direkte ka filluar në vitin 2007. Si që thash, ishte një kërkesë e fortë universiteteve. Në mandatin e parë pati garë, në mandatin e dytë pati një gabim, në vitin 2012, sepse në mandatin e parë parashikoj që rektori duhet kishte një mandat të dekani, se kështu e kërkonin edhe universitetet vetë. Në mandatin e dytë u bë një amendament, u legua një mandat i dytë, nuk kishte problem. Erdhi 2016 u bë me ndryshimet që ndodhen në ligjin e ri. Tani, kjo është mandati 4 me votë direkte. Dhe unë thash që deri tani nuk është bërë asnjë analizë objektive edhe shkencore me tregues, me objektivat qarta, çfarë kanë prodhuar këto? Çfarë ka prodhuar ky model? Ju mjaftojnë 6 minuta për ta bërë? Po. Okej, s'po ju ndërpres atë. Pra, që të dalë me parametra. Dhe dini si, shumë lehtë. Universiteti, sa talente të reja të shkëlqyera ka rekrutuar si pedagog? Në sa projekte ndërkombëtare është futur? Sa programe zhvillohen në gjuhë tuaj? Si ka qenë menaxhimi i universitetit, financiar, institucional, etj. Si e vlerësojnë studentët atë? Pra, ti mund të marrësh shumë parametra. Unë mendoj që kjo analizë nuk është bërë. Fakti që është caktuar data 30 korrik është shumë formale. Më s'na intereson fare. Të bëjnë sa zgjedhje, do të bëjnë të zgjedhje. Jo. Do të ishte bëjnë analizë e thellë. Nuk është gjendja në universitete sot për të bërë zgjedhje formale. Nuk vjen keq. Do të ishte bërë, kjo është pasuri e madhe publike. Këtu studiojnë 145.000 studentë në universitetet publike. Këtu argjojnë 150 milion euro në vit, me buxhet, me tarifat e studentëve, me projekte tjera. Nuk është gjë kaq e thjeshtë kjo. Kujt ja ke besuar këtë në dorë, cili është produkti? Ti s'mund të qëndrosh indiferent. More po të jetë nevojshme të bëhet një pakt politik. Unë, personalisht, mendoja se do kishte ndryshim për modelin. Nuk e prisej që bëhen zgjedhje prapë me këtë model. E dini pse? Shif në Universitetin e Tiranës. Është rasti tipik i dështimit të modelit. Bëni një anketim. Pyesin çik pedagogët. Çfarë do kërkojnë? Të gjithë kërkojnë ta zhdukin këtë model nga faqja e dheu. Cili mund të ishte model? Ja, sa mund tani. Bëni një vlerësim. Sa janë kandidatët, në sa universitete, në gjitha postet shef departamentit, dekan, rektor, ka nga dy, në 70% rasteve është një me një. Pra nuk ka garë. Tjetër, zgjedhjet në universitete kanë marrë, janë infektuar, me qenë se jemi në kohën e koronavirusit, nga zgjedhjet politike. Edhe aty ka joshi, edhe aty ka presione, edhe aty ka... Tjetër, i dashur Endri, por ne duhet të mbajmë një model që shkon me mentalitetin tonë. Ju kandidoni për dekan, dhe unë s'ju vetoj. Nesër ju më shpallni mua armik, në qoftë se ju nuk keni një etiket të tilla akademike, thoni. Unë i kam përshpuntor më të ngushtë ata që nuk më votuan. Nuk ndodh kështu. Imagjinoni ju sikur të ndahet një fakultet dhe pastaj një universitet që 40% që s'e kanë votuar të shpallen armiq 4 vjet. Është ky Universiteti Paris 3. Rektori i Universitetit Paris 3 mund të pretendonte që të kishte performancë në universitetin në qoftë se 30-40% të pedagogëve ishin të izoluar, pa akses, pa mësim dhe shkon në shtëpi. E shihni, çdo thot rektor dhe dekan, nuk ka gjykat në Shqipëri që jep një të drejtë pedagogut. E dini pse? Sepse i konsiderohet institucion autonom. Dhe vendimet e atij institucioni i zhysin pedagogët. Nuk ka kod pune që e kthen punën.
atë, në qoftë se i pushohet pa drejt. Pushimi nga puna nuk është kaq i lehtë. Ai është shumë i lehtë. E disa i lehtë është apo? A duhet kaloj nga departamenti i pushimit të punës? Ato departamentet të tjera ka një këshill etike formale të pushojnë nga puna. Domethënë, modeli kërkon personalitete me etikë akademike, që thonë, ne shpalosëm platformat, ishim 2 persona në garë, ti më votojë mua, ose së më votojë mua, kjo s'ka rëndësi. Ju i kërkoni universiteteve që t'jenë shumë herë më në avangard, më në pararoj, se sa që është vetë shoqëria shqiptare? Këtë pretendime kam. Pse? E dini pse? Se në qoftë se studentet nuk do të mësojnë, pra nuk do të shohin në universitetin ku janë edukuar, që funksionon më mirë demokracia, se sa në mesatarën e shoqërisë pastaj. Modeli që është zgjedhur bazohet në këtë, sepse ka modele tjera, që nuk bazohen në vota direkte. Jepni një model që do të funksiononte, që ju pyeta mos ta humbasin fillin. Modeli që mund të funksiononte, mund të jetë tjetër. Pra, që unë kërkoj vërtet njeriu i cili del për zot një universitet dhe një fakulteti, i cili ka etikën akademike dhe nuk e konfrontoj. Ky model është polarizues. Sa më i vogël të jetë universiteti, aq më keq është. 100 pedagogë kanë një universitet në rrethe. Identifikohet. Emri më votoj, ky s'më votoj. Pra në universitete me mallësi mesatare që kemi ne, ky është komplet jo realist. Sepse s'është mentaliteti jonë. Ne kemi qasjen, i dini ato ish-kryetarët e komunave të vogla, ata ndanin familjet kush më votoj, kush s'më votoj. Po ta kishin problem. Si ishin forcat politike mas tyre. Këtu s'ka. Pra është polarizues. Përderisa është polarizues, ky nuk prodhon gjë. Nuk prodhon asgjë. Ky prodhon, nëse kandidati ka një etikë të tillë akademike, që thotë, unë konkurroj për vizionin tim, dhe unë nuk shikoj kush më ka votuar e kush s'më ka votuar. Unë kam kandiduar për të gjithë, dhe kjo nuk luan rol. Po nuk është këtu. Edhe njërë, modeli është procedurë. Pra kemi asamblet, kemi studentet kanë këtë përqindje. Asamblet? Po, si duhet të funksiononte? Kemi këshillin e zgjedhjeve që përgatit zgjedhjet? Po, ai bën procedurat e zgjedhjeve. Pra, sot ka modele tjera në për Europë, edhe në Europë. Mos shkojmë në marrim modelin kontinental. Përgjithsisht modele tjera të tilla nuk gjenden më. Përgjithsisht jo. Ka modele që fillojnë me senatin dhe kanë një bord tjetër. Madje krijojnë edhe borde komitete përzgjedhëse. Për shembull, austriakët marrin nga Gjermania, profesor në bordin e zgjedhjes rektorit. Ose zviceranët. Marrin edhe nga Franca, edhe nga Belgjika. Marrin figura shumë të njohura nga njëri tjetri. Vendet e ndryshme në mënyrë që të arritë të zgjedh një rektor. Ky është njeriu shumë i rëndësishëm. 4 vjet për një universitet nuk kanë thjesht 4 vjet. Ato janë 4 tjera, ato mund të kenë efekte 10 vjet apo 15 vjet. Prandaj, këtij modeli ka mbaruar koha. Më jepni do të ju lutem një vlerësim për ligjin e arsimit lartë. Ligji i arsimit lartë çfarë ka bërë? Mbështetet edhe modeli. Modeli ka dhe rregulloren për zgjedhjet, ka. Ligji i arsimit lartë ka bërë këtë. I ka çuar universitetet drejt një modeli të menaxhimit që i ngjan shumë atij britanik. Por në Europën kontinentale modeli britanik i menaxhimit të universiteteve nuk funksionon. Çështje kulture, është çështje kulture, është mentaliteti dhe tham që ti je personi më i fuqishëm në një universitet, ti nuk duhet ta ndash universitetin. Pra është çështje etike. A jeni subjektiv juve në gjykimin tuaj duke qenë që keni një afiliacion pro-gjermanik? Jo fare. Fare, jo. Unë do ta kem afiliacionin filo-francez. E kam fjalën që neve duke dalë nga vitet 90 ishim një ndoshta e kam unë gabim, një fletë e bardhë ku mund të shkruanim dhe të përshtasnim dhe në marrëdhëniet ndoshta të shtetit, ekonomike, sociale, nuk jemi kaq social sa që janë modelet sociale shtetërore të organizimit në Europë. Ne jemi më shumë për një kapitalizëm të egër. Atëherë përse në mësimdhëniet mos ndiqnim shembullin anglosakson të menaxhimit të universiteteve. Sepse ne duhet kemi kualitetet, duhet kemi mentalitetin dhe të vëmë interesin
cili është interesi primar? Unë vë interesin primar, për çfarë kam kandiduar? Kam kandiduar për zhvillimin e universitetit. Kam kandiduar për zhvillimin e fakultetit. Ky është maja horizontit ku unë kam. Të gjithë njerëzit nuk duhet i marrë me vete. Sepse ju thatë bukur, suksesi jot është shumatorja e suksesit njerëzve që ke mas vete. E atyre pedagogëve, atyre personelit ndihmës dhe studentëve. Pra përndryshe, ky model nuk e inkurajon këtë qasje. Por fatkeq nuk e inkurajon. Media, le të intervistoj pedagogët, janë të mërzitur pedagogët në këtë model. Nuk duan të kenë të bëjnë më me të. Ndikon kjo mërzi në mësimdhënie? Apo në mësimdhënie ajo nuk ndikon në mësimdhënie, se ta janë në nivelli tyre që kanë arritur ata në auditorë prej nivelin e tyre. Çfarë ndikon në cilësinë e mësimdhënies? Tani, në cilësia e mësimdhënies është janë faktor kompleks, po. Është një rezultante. Ty riformuloj pyetjen. Ju shpresoj një përgjigje të sinqertë në këtë pikë, sepse nuk jeni më i angazhuar politikisht, as me Partinë Demokratike, as Jo, me Partinë Demokratike jam i angazhuar, nuk është po se. Po domethënë nuk jeni aktiv. Nuk jam aty, po. Nuk jeni aktiv. Nuk jam aktiv në. Cilësia e mësimdhënies mbas dhe kujtojmë që ky ligj ka hyrë në shmiratuar në 2015, ka efekte 2016, pra kur kemi pasur dhe rotacionin politik. Cilësia e mësimdhënies është më e mirë tani, është njësoj apo më e dobët se sa gjatë 8 viteve të qeverisjes tuaj? Nuk mund ta karakterizoj, edhe kjo duhet të kesh parametra që ta ndjekësh, unë pranoj progresin. Do të ishte fatkeqësi nëse ishte përmirësuar fare. Do të thënë, tani jemi 8 vjet më vonë. Interneti është shumë i zhvilluar, i fuqishëm tani. Mundësitë e pedagogëve dhe studentëve për të aksesuar literaturën janë shumë të mëdha. Erasmusi në 3-4 vjetet e fundit po bën revolucion. Tani, domethënë, procesi Bolonjës ka hyrë në një fazë ku 1 në 5 studentë duhet të ketë paktën një semestër jashtë vendit. Pra, janë zgjeruar shumë mundësitë. Vizioni është ai që përcakton edhe cilësia e vetë qeverisë së universitetit, që përcakton se në shkallë shfrytëzohen mundësitë. Këtu është problemi. Dhe unë thash, për shembull, programet e huaja, programet në gjuhë tuaj që mund të kishte universiteti, në përgjithësim tot aq shumë studentë tuaj, pse sepse kemi programe në gjuhë tuaj. Por ne kemi djemë dhe vajza të talentuar që kanë studiuar jashtë, që të ofrojnë leksionet në anglisht shumë mirë. Më kemë kujton në fakt, ekzistenca e mundësive dhe shfrytëzimi i tyre nuk shkojnë gjithmonë në paralel apo në një progresion të drejtë njëri me tjetrin. Është e qartë kjo? Mund të jenë dhe të zhdrejtë. Mund të kesh shumë mundësi dhe mos kesh aftësinë të fjala bie disbursosh fonde. Kjo është fatkeqësi pastaj. E them këtë sepse mbasi jush do kemi një bisedë pikërisht për bujqësinë dhe fondet që vijnë në dispozicion, qoftë nga skema kombëtare e financimit, qoftë nga fondet e IPARD-it, që janë fondet e Bashkimit Evropian, bashkë me shtetin shqiptar brenda, por që ne gjithmonë kemi një nivel të ulët disbursimit pavarësisht mundësive që ekzistojnë. Dhe përcaktuesi është dia. Përcaktuesi është dia. Dia. Profesor, mos mungoni shumë nga studiot. Jo, do t'ju vi me kënaqësi sa herë që të keni nevojë. Zgjidhni temat, jam shumë dakord të zgjidhni temat, por ishte kënaqësi vërtet që ju kishim. Faleminderit shumë për ftesën dhe unë ju uroj suksesin e emisionin tuaj. Ju kam ndjek në shumë intervista dhe pak më parë atë interesin tuaj të madh për të intervistuar. Kam dëgjuar kolegët që i keni intervistuar për situatën e zgjedhjeve dhe do t'ju lutesha juve dhe mediave të tjera që bëni temë zgjedhjet e universitetit, se është një temë shumë e rëndësishme për vendin. Do ta bëjmë aq më shumë që edhe që ju vazhdoni dhe fillojeni, se e shoh që çdo ditë keni temë. Përpara me kishte zonjën Majlinda. Shumë faleminderit. ABC News po, është vërtet ABC News i është përkushtuar zgjedhje. Faleminderit profesor. Ne vërtet e shkuar duke falendëruar profesor Myqerem Tafajin, do të kalojmë një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi pas pak.